Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Euronews. Jemi me review. Ajo çfarë do të diskutojmë mbrëmjen e sotme është në fakt një zhvillim i kohëve të fundit që ka zgjuar shumë interes, jo vetëm tek gazetarët, edhe jo vetëm tek opinion bërësit, dhe ata që ndjekin përgjithsisht zhvillimin e politikës edhe mënyrën se si ndërtohet administrata dhe si ndahen punët shtetërore, por edhe tek qytetarët e thjeshtë, të cilët jemi shumë të sigurt e kanë parë me vëmendje atë takim të kryeministrit Rama në 17 korrik me të gjithë kryetarët e bashkive në vend për një nismë të re, e cila pritet që të fillojë diku nga shtatori dhe parashikon një bashkëpunim midis agjencisë shtetërore të kadastrës për legalizimet dhe banesat e qytetarëve dhe pushtetit vendor. U tha, le të themi thjesht, edhe nga gazetarët si një bashkëpunim apo si kalim i procesit legalizimeve tek pushteti vendor tek bashkit. Si që ndronë e vërteta, çfarë ka ndryshuar në thelb, pse erdhëm në këtë vendimarrje të qeverisë shqiptare, të gjitha këto, pak a shumë të gjitha këtorët, do të kemi mundësi të diskutojmë mbrëmjen e sotme me njëherë pas siklës. Edhe dua ta nisim diskutimin e temës së sotme me ato fjalë kryesore të marra nga takimi që kryeministri pati bashkë edhe me ministrin e pushtetit vendor në takimin me kryetarët e bashkive, një takim i rëndësishëm për të po themi deklaruar publikisht, por edhe për të shpjeguar me kryetarët e bashkive atë nismë të re të qeverisë shqiptare. E dëgjojmë çfarë tha Rama në atë takim edhe të kemi mundësi më pas ta shtjellojmë edhe me të ftuarit. Janë bashkit që do të vendosin prioritetet dhe do të përcaktojnë ritmin e planit punës të zyrës vendore të legalizimit. Pra procesi do të udhëhiqet prej jush në radhë parë për banesat përsëris të qytetarëve të vendit duhet të bëjmë gjithçka. Zyrat vendore të kadastrit të mos kenë monopolin e zgjidhjes problemeve të cilin e abuzojnë për fatkeq në shumë raste, herë nga indiferenca, herë nga paaftësia dhe shpesh herë për fatkeq nga krimbi i kërkesës për rishfet. Kjo është vërteta. Ajo çfarë tha Rama në këtë takim kishte të bënte në fakt edhe vjen në kontekstin ku lë shumë për të dëshiruar puna e legalizimeve, sidomos kur ndahen prioritetet që kanë qytetarët për legalizimin e banesave, krahasuar me legalizimet e tjera të një tjetër natyre për ndërtesa që shërbejnë për biznes, por jo të gjithë kryetarët e bashkive kanë qenë dakord, pak të natë të takim të parë, ka pasur një kryetar bashkie që le të themi ka kundështuar, i është dukur e papranueshme, Pierin Ndreu, kryetari i bashkisë Lezhës, deri diku pati një kundështim, ta dëgjojmë kundështimin e zotit Ndreu edhe më pas kthehemi për të vazhduar. Ti ishe kampioni i rindërtimit. Duhet bësh kampioni i legalizimit. Kur doni me shalë njëri, thë një bosi polis. Kur doni me bë polisin, së leni radhën e polisin. Në leni ne, thë për... Të që adreson bashkia, a shkoja do t'i shkoje si prioritare, jo si kështu. Sëpse ja donë invazive kjo punë. Ne kemi një rol honorifik aty. Nuk e i qartë, sepse u qove vetëm se doli emri, se si shri përgatit. Si zakonisht.